that there is no safe place either in the Nuk ka asnjë vend të sigurt në Gaza. Gazetarja palestineze Reem Al Omari thotë se civilët palestinezë nuk kanë siguri në asnjë zonë të rritit të Gazës, ndërsa përballen me mungesa të nevojave bazike. Despite telling people to Pavarësisht se u kërkoi civilëve të drejtoheshin në jug për të qenë të sigurt, sulme me bomba gjatë natës nga ana e Izraelit në pjesën veriore të Gazës kanë shkaktuar vdekjen në 71 personave dhe kanë plagosur qindra. Sot në Gaza nuk ka ujë, nuk ka ushqim. Njerëzit kërkojnë dëshpërimisht ujë dhe nevoja të tjera bazike. Rripi i Gazës është bllokuar totalisht. Situata në Gaza është shumë e keqe. Ka mbi 2000 persona të plagosur aktualisht në spital. On Gaza is very bad. Ish ambasadori i Izraelit në OKB, Deni Denen, nxit popullsin në Gazë që të largohet përpara ndërhyrjes izraelite me trupa toksore. Ai bën përgjegjës Samasin për vdekjen e civilëve në Gazë. Çdo viktimë civile në Gaza është përgjegjësi e Hamasit, secila prej tyre. Ishte një sulm i paprovokuar kundër Izraelit. Po kundër përgjigjemi, po mundohemi të minimizojmë viktimat civile, por Hamasi po fshihet prapa tyre dhe po i përdor si mburoja të gjalla. Pjestarët e Hamasit janë frikacak, sulmuan gra dhe fëmi këtu në Izrael, dhe pastaj shkojnë në Gaza dhe fshihen prapa grave dhe fëmive. Gazetarja Al Omari thosë se pjesa më e madhe e popullsis në veri të Gazës nuk ka pranuar të largohet, por edhe ata që kanë ikur si pasaj kanë qënë në rezik. That even those who fled were affected by Edhe ata që kanë ikur janë prekur nga sulmet me bomba ose me raketa nga ana e Izraelit. Nuk ka vend të sigurt as në veri e as në jug të Izraelit. Nuk ka vend të sigurt në Gaza për njerëzit. Fatkeqësisht, pjesa më e madhe e njerëzve në veri nuk u larguan drejt jugut. Megjithatë, edhe ata që u larguan u prekën nga sulmet izraelite ndërkohë që përpiqeshin të iknin. Nuk ka siguri për ta. Të martën, 10 persona u vran nga sulmet me bomba të Izraelit në pjesën veriore të Gazës, zona nga të cilat u ka kërkuar palestinezve të largohen përpara sulmit të pritshëm toksor. Zoti Denen thotë se Izraeli po përgatitet për ta goditur në shumë front të Hamasin deri në eliminimin e grupit militant. Po luftojmë për jetët tona, prandaj do ta sulmojmë Hamasin. Do t'i sulmojmë nga deti, ajri dhe toka. Dhe kur ta kemi mbaruar këtë luftë, Hamasi nuk do të jetë në gjendje të sulmojë më. Është luftë për të zhdukur Hamasin. Ndërmjetësuesit ndërkombëtar po tentojnë të arrijnë një marrëveshje për të lejuar kalimin e ndihmave humanitare në Gazë, por deri tani kjo nuk është arritur. Po punojmë me palë të tjera të krijojmë korridore humanitare. Duam të mbështesim popullatën civile. E kuptojmë që janë të burgosur të Hamasit. Prandaj nxisim të mos qëndrojnë pranë selis së Hamasit, por të largohen më tej. Sipas organizatës së Kombeve të Bashkuara, më shumë se 1 milion palestinez, rreth 60% e popullsisë së rripit të Gazës janë larguar nga shtëpitë e tyre si pasojë e konfliktit.